Evet. Gjen. Sa që shërak janë të shtakët si puna jote. Odin, të lutëm fito. Të lutëm fito sot. Naturalisht. Unë jam këtu për të fituar, jo se ty, Gjen. Në mënyrë që të eqë këtë boshllok që kam në zemrën time. Ska mundësi. Pra, dominuesit e kanë bërë të gjithë këtë me qëllim. Ishte thjesht ashtu si që parashikova. Nëse nuk do të ishte për atë stadium, unë do ta kisha fituar atë betejë. Ne nuk mund t'i lejojmë ata që të bëjnë me hile ashtu. Po tani çfarë duhet të bëjmë? Kjo është e qartë. Ne duhet që të informojmë Ryanin dhe dominuesit që të skualifikohen. Kjo është gjëja e duhur. Absolutisht. Prisni pak. Ha? Çfarë mendoni ju se do të bëjnë ata nëse do të skualifikohen? Çfarë do të thuash me këtë? Fitoria e drejtësia do të jetë jona, sigurisht. A je i sigurt për këtë? Ah, s'doja vinte. Nëse dominuesit po ngatroheshin me stadiumin që nga betejë e parë që ne kemi fituar, do të thotë se asnjë betejë s'ka qenë e drejtë. Pastorisë time kanë bërë me hile. Me pak fjalë, askush nuk e fiton. Edhe vetë Beyblade-t bëhet të pavlerë në këtë event. E ke seriozisht? Nëse turnamenti bëhet i pavlerë, çdo gjë i bie të kthehet përsëri siç ishte në fillim. Dominuesit do të vazhdojnë të bëjnë kaos kur ata të duan. Unë do t'a bëj. Ha? Të them të vërtetën, unë nuk e kuptoj e vërtet se çfarë do të thoshte të mbroja botën e Beyblade-it. Por shpirti i Beyblade-it tim e kupton këtë, sepse po më thërret. Betejat e Beyblade-it janë çneruar nga ata dominuesit dhe ne duhet që t'i mundim ata. Si? Edhe pse me gënjeshtrat dhe hilet e tyre, ju të gjithë keni fituar me ndeshmëri dhe ne arritëm tek betejë finale dhe e fundit. Çdo kush nga ju bëri më të mirën për fitoren e tij, unë s'do t'ju zgënjej. Por shoh, unë do t'imposht ata tek betejë finale. Ata le të përdorin çfarë do lloj kurthi dhe trik dështakësh që ata do të bëjnë, por unë do të përballem dhe do t'i shkatroj një herë për gjithmonë. Kështu mund të merresh vesh me dominuesit, a kam të drejtë? Oh, ke të drejtë. Mirë the. Ju do të mposhteni dominues, përgatituni sepse skuadra Estrella ka për të fituar. Vetëm na shikoni. Dita e fundit dhe finalja është vetëm sot. Skuadra Estrella dhe skuadra dominuesve kanë arritur në finale me dy fitore secili prej tyre. Kush ka për të fituar? Skuadra Estrella e shoh apo do të jenë dominuesit me Odin? Vetëm bëhuni gati që të mos humbisni këtë betejë sepse ardhmja e Beyblade-it është në rrezik. Ti po më pyet nëse unë të mundem që të fitoj? Kujt mendon se po e flet ti, more? Ha? Nuk është se ne nuk kemi besim, por ne as ne nuk e mentuam që gjitha kjo do të arrinte në betejën finale. Jemi të shqetësuar dhe vetëm tuam që të sigurohemi. Unë do t'ju paguaj për mundësinë që ju më dhatë me rezultatin tim. Siç ishte premtimi që ju dhash. Unë i mbaj premtimet, a morët vesh. Duke e dëgjuar këtë, sikur jam me qetë. Dhe më rëndësishmja, besoj është koha për juve që të mbani premtimin tuaj. A për të mbajtur, në momentin e duhur. Në momentin e duhur! Të ndihem bosh, si mund të heqë këtë boshllok që kam në zemër? Në atë kohë, unë refuzova që të bashkohesha me donjë. Unë në fokusova vetëm që të fitoja forcë. Unë doja fuqi që të ishte pandalshme. Unë do të bëjmë lojtari më i fortë në botë. Shko dhe qëllo! Unë fitova. Unë vazhdoja që të fitoja përsëri dhe përsëri. Por prap... Sa me i fort që pësha, aq bosh torti mija unë tjen, dhe boshloku që kisha në zemër vazhdoj që të me shëtëson të mua. Ha? Ha? Atë boshlek që ke në zemër, unë mund t'a heq fare atë. Ha? Por duhet të më japësh fuqinë tënde në këmbim. Do të jetë për të ardhmen e botës, të ardhmen e shpejtësisë Beyblade, e kupton?
Ja përse unë u bëra një dominues? Unë kam për të përgjithshka që të largoj këtë poshtëllok nga zemra ime përgjithmonë! Unë do t'i bëj ata që të mbajnë premtimin e tyre! Mirë se erdhët në betejën e Beyblade-it, beteja finale! Ne sa po kemi ardhur tek beteja e 5, beteja e fundit, që do të thot se sot është beteja e madhe e sfidës! Kështu do të mbaroj këtu ne sot! Odin... Kjo ka për të vendosur për të ardhmen e botës e Beyblade-it! Lojtari i fundit është i skuadrës Estrella Show! Dhe në anën tjetër të fushës, skuadra e dominuesve Odin! Një betej Beyblade-i është një luftë midis lojtarve që të japin çdo gjë që kanë dhe mos të dorëzohen deri në fund. Ky është një kompeticion i shpirtit, kështu që nuk ka asnjë vend për njerëzit si ti që nuk e respektojnë këtë. Beso çfarë të duash. S'ka pikë rëndësinë se çfarë po thua ti tani. Beyforti do të fitojë dhe i dopti do të humbas. Mbaroj filmi. Lojrat e fjalëve nga të dy lojtarët sapo nisi të dashur miq. Shikoni. Tani do të dal stadiumi i betejës finale. Për finalen, kompjuteri ka për të zgjedhur, vetëm prisni! As nuk është kompjuteri fare. Dominuesi do ta zgjidhë stadiumin me siguri. Çfarë është kjo? Por ai duket tamam si një stadium normal, dhe me asgjë tjetër përveç se rrugët. Ndoshta ato u bën zero sepse ne zbuluam që ata kontrollonin stadiumet. Pra ato kthyen normalisht të mbulonin gjurmët. Unë nuk mendoj që është kështu. Ha? Shikoni atë, atë vetë besim që ka në sytë e tij. Odin i u betua që do fitonte, dhe ata e lanë që të përdorte një stadium normal. Ai nuk donte asnjë avantazh të ndëshoj. Odin! Pra! Odin nuk mëson fare, ha? Them, nëse ai do të humbas, çfarë mendon që do të na ndodhi neve të gjithëve? Bën mirë se të fitosh, më dëgjove mua! Unë nuk kam nevojë për asnjë nga ju që të më tregoj mua se si ta mund atë, kuptoni? Erdi koha! Stadiumi është mbuluar komplet nga rrjeti elektrik. Kjo betejë do të jetë pas kualifikime ose jashtë stadiumit. Vetëm një poshtje të sigurt, midis njëri tjetrit. Çfarë? Pas një kualifikimi? Edhe pse Pegasusi dhe shkatrues janë në dy lloj shpejtësie? Unë jam i sigurt që s'do të të pëlqente nëse kjo do të ishte me kualifikime ose jashtë stadiumit. Bra! E atë kund! Unë jam gati për betejë. Në rregull, bëhu gati. Nëse ne dy luftojmë me ndershmëri, nuk ka asnjë mënyrë që të humbas kundrejt teje. Unë do të fitoj. O vërtet? Hë? Në rregull, le të filloj betejën finale. Ja ku po shkojnë djema dhe 3, 2, 1. Shko dhe çollo! Çfarë? Oh! Çfarë ndodhi? S'ka mundësi, çfarë po ndodh aty? Pegasusi nisi të fluturoj pas një arsye dhe ku është katërruesi në betejë? Ku është ai? Shkatërruesi u zhduk. Shkatërruesi u zhduk? Pegasus! Çfarë ndodhi? Shkatërruesi u zhduk dhe Pegasusi po fluturon përsëri! Çfarë po ndodh aty? Ku është shkatërruesi? Oh, shikoni këtu. Shkatërruesi po ecën nëpër stadium me shpejtësi maksimale dhe po sunon ndërkohë. Është e papar. Por si, ai është shumë i shpejtë për ta parë. Odin ka vërtet fuqi të paimagjinueshme. Është e papar. Jo pse ai mori kaq shumë shpejtësi. Si është puna, mos më thua se kjo është e gjitha fuqia që ti ke? Unë ka për të përshpejtuar shpejtësinë time edhe më shumë! Shko vetëm përpara Pegasus! Ai është shumë i shpejt për ta kapur! Kjo është një shpejtësi maksimale dhe të them të vërtetën është madhështore për një Beyblade të tillë! Ai është i shpejt, shumë i shpejt! Çfarë duhet të bëj? Ti je shumë i ngadalt! A nuk është aq i shpejt Pegasusi tani? Ai është si një breshk! Sa
e mërzitshme, dhe zemra ime ndihet akoma bosh. Një goditje, thjesht një goditje, vetëm duhet ta sulmoj një herë të vetme, por si mund ta bëj unë këtë? Mendo, më duhet të mendoj diçka. Kjo është! Pegasus, shko afër murit tani! Ska mundësi, a i ka për të goditur valjet elektrike nësë afrohet shumë. Jo, kjo është mirë, përsa ku a i e bon ato, nuk mund të sulmohet nga një krah. Pra, a i është i fokusuar vetëm në anën tjetër dhe kjo do t'a bëj më të lehtë. Më falni, ajo s'ka për të funksionuar. Ajo nuk është mjaftueshme, ti po mundohesh që ti shmangësh katërruesi që a i mos të sulmohet në një anë. Sulmoj nga lartë! Sigurisht, ajo hapësirë është e lirë! Shko edhe një herë tjetër, Pegasus! Ti nuk mëson që të dorëzohesh, apo jo? Jepi tani, shmanga të Pegasus! Ai është shumë i zgjuar, ai ka parë mirë lëvizit e ti në njëhjet tek cepat e mëdha të fushës. Po varësisht sa shpejt mund të jetë në tokë, çdo gjë bie me të njëjtën shpejtësi, kështu që kur përdor një sulm nga lart, mund të ngadalësohet pak dhe mund të shmanget. Goditë fuqishëm ato, Pegasus! Kjo ishte! Super, punë paqë me shumë! Ashtu jepi! Pra ti pas ke disa lëvizje, po mos të gëzota as shumë, sepse ti bërë vetëm një goditje! Unë do të tërkoj ty, ti vrejtë dhe të madhe të fuqis me tismej dhe teje! Javizje speciale! Shpata e kaosin! Unë s'kam për të humë për këta rave, javizje speciale, Pegasus, quajtje e krahëve! Munda të shkatëruesh! Shko, Pegasus! Vitart elektrik ja shkatrua nga super goditje e dy Beyblade-ve. Të dyja ato vazhdojnë të përplasen, asnjëra nga ato s'po dorëzohet. Kjo është një betejë me lëvizje speciale dhe me barazim të plot. Barazim me mua? Kjo është dëshirake! Pegasus, vazhdo më shumë! Shka mundësi? Shkatëruesi po mbet fuqi tani? Unë e pa eshme, Pegasusi po bërdor kthesa dhe shkatëruesi që dërris fuqin e ti aty. Odin e nënvlerësoj atë. Me besimit e puar ishte gabimi ti. A i duhet që ta mposhte Pegasus kur kishte mundësi. Tani shoja ka për të bërë më të mirën e ti. Shikojni pak këta lojtarë, të dyja Beyblade-et po ndeshën kokë më kokë dhe garojnë afër litarëve elektrikë. Por është kjo? Sa interesante, ai lloj marifeti mund të bëhet vetëm me Beyblade të shpejt. Nëse vetëm njëri nga ata u mbet pak fare shpejtësin, ata do goditen nga valet e elektricitetit. Unë nuk mund ta besoj që ai po më sjell kaq të lashe. Sa kot! Çfarë po ndodh? Pse po më dritet dora kështu? Dhe qëfar është kjo vëndjësie që të tishme? Që të pundi dhe karorin tim, komplet nga i qi? Unë nuk do të humbas, sidomos nga tipa si ti, Odin! Eba! Unë nuk do të humbas, sidomos nga tipa si ju! Kjo ndjesi, është si dikum, e kuptoj tani. Pra kjo është ajo që mund të ma lërgoj për shlokun që unë kam. Kjo është ajo se qëfar përkërkoja. Një bëtej që të shtrujnë ty në limitet e tua. Të dy lojtarët po provojnë me vështirësi që të fitojnë, duke luftuar me çdo gjë që kanë, duke ecë për para, duke mos pasur as pak frikë nga humbja. Semra ime po sharohet. Kjo bëtej me ty po e bën më të fortë Beyblade-in tim. Shoh Tena, kjo është dita ime me fat. Më sa duket ti e kundërshtar që un kam nevojë që të përdor të gjithë fuqin time që të të mund.
Kështu të lumt shpirto, kështu vazhdo Pegasus. Ai është në të lashe. Jo mirë, as pak mirë. Akoma nuk kam mbaruar. Unë në fund gjeta një kundështar të denj. Ka për të qënë e turm shme që ta mund atë shpejt. Shko me fuqi të plall. Far? Shka të ro për para. Interesante. Unë do të përdor fuqin e plot të Pegasusit gjithashtu. Pegasus, godita të fort. E papar, të dyja bejbetat po tregojnë fuqin e tyre të plot, duke treguar as pak lodhje në të, stadiumi po shkatrohet të pjesë. Kjo është ajo se çfarë unë quaj betejë me super shpejtësi, ato janë shumë të shpejt për të ndjekur. Ah, sa e papar, unë kërë s'kam par një ndeshje si kjo më par. Iii, ju të dhe mos më tërzoni tani! O jo, shoja është plagosur. Qo u tani sho? Mos du të është dhe i në fund! Ju nuk duhet të shqetësoni për këtë gjë. Ha? Shoja nuk do ndi i lungu nëse nuk do të qonë të vete në limitet e ti. Ti e i fort, Odin! Edhe ti, Shoja! Ka kaluar një kohë gjatë që ku kisha një betejë të fuqishme! Ha? Ju ndjema jeni të fuqishëm! Ju të dy jeni të papar! Shoja! Odin! Dëgjojni pak ato brohoritje! Ky stadium është mbushur me brohoritje për të dy lojtarët! Është fantastike! Odin! E, nëse do të ishte për mua, unë do të ndeshësha me ty gjithë ditën, sepse kjo është vërtet shumë argëtuese! Por... Aha, me sa duke të erdi koha që një t'japin fund kësaj betije? Shko tani në vizit speciale, gjuaj të ekrave të Pegasusit! Forza! Në vizit me qanë! Gjuaj të shpata! E, po duhet të di se ku kam shkuar që të dyja bejbletet nga fusha! Shka të rohes! Pegasus, fluturo! Epoka mbaruar! Fituesi është Shotenma! Që do të thot me tre fitore, fituesit e turnamentit janë skuadra e Estrella! Shumë mirë! Shotenma është fituesi! Të lumë, Shot! Jo, s'ka mundësi! Po nuk mund të besoj që Odin humbi! Unë humba! Unë! Po qëfar është kjo loj lehtësimi dhe krenarije që paskën tani? Edhe pse humba, zemra ime ndjet më e fort nga të gjithë betejat e fitore që kam bërë! Ha? Ha? O, po, Nea, dolëm djema, po, shumë mirë! Një betejë bejbletit është një mundësi që të tregosh të gjitha forcat që ke, një kompeticion i vërtet i shpirtit të bejbletit. Po, po, shumë mirë! Odin! Pune pashme! Ha? Shumë gjëra ka ndodhur, por ishte kënaqësi që të ndeshesha me ty. Sepse në fund të fundit, ti dole që ishe një lojtar Beyblade me një shpirt shumë të madhë. Ha? Pra, Odin? Shoo, Tema! Ju të dy! A doni që të ndesheni? Prit, nuk kam nevojë për këtë gjë! Lufta jo me ju njerës,
ka mbaruar. Ha? Jeni ju të dy? Lucy dhe Mateo? Shumë uri me skuadra Estrella. Duke filluar që sot, ju jeni anëtarët e ri të dominuesve. E jani me ne që të marrim hapat e para drejt së ardhmes së re të Beyblade-it. Çfarë the ti?